Ju përshëndes miqtë e ofertës së ditës. Jemi së bashku në Premium Channel në ekranin tuaj të preferuar, aty ku gjeni ofertat më të mira se ku mund të kaloni pushimet tuaja. Sot me ofertën e ditës do të zhvendosemi drejt Egjiptit, pikërisht në Hurghada, atje ku është zona e cila mbar të resortet luksoze të cilat ofrojnë gjithçka që ju dëshironi për pushimet tuaja. Sot vëmendjen e ofertës së ditës e merr pikërisht Titanic Royal Resort, një resort i cili që në dukje duket që është gjigant dhe ofron jo vetëm pamje shumë të bukur nga jashtë, dhe pishina gjigande, por gjithashtu dhe gjithë komoditetin që secili prej nesh ka nevojë kur shkon në pushime. Dhe mbi të gjitha, sot me një çmim promocional, nga çmimi fillestar për 760 euro në vetëm 666 euro për person me nisje në datën 19 korrik. Është një periudhë ideale pasi temperaturat kanë filluar të rriten edhe nuk rrihet më në shtëpi dhe nuk rrihet më as në punë, por kemi nevojë për pushime, ndaj nxitoni dhe rezervoni këtë paketë fantastike pasi oferta është e vlefshme vetëm për rezervimet që kryen brenda datës 16 dhe 17 korrik. Nxitoni dhe telefononi në numrin e telefonit 069 70 13 13 1, ose duke kontaktuar me çdo agjenci VAS member pasi ata do të kujdesen për gjithçka sa i takon në rezervimin tuaj, nga momenti i nisjes dhe derisa të riktheheni sërish në shtëpi. Tek Titanic Royal Resort do të gjeni më shumë se 380 dhoma, të gjitha këto me pamje nga deti ose pamje nga mali, pasi ky resort ofron shumë çka. Dhomat janë të arreduara me fjalën e fundit të teknologjisë, sa i takon të gjitha faciliteteve që secili prej nesh ka nevojë sa i takon hapësirës së dhomës. Jo vetëm me krevate komode, me një televizor i cili është gjithkohës i disponueshëm me kanale të ndryshme dhe jo vetëm për bukuri, me një frigorifer i cili është i mbushur me shumë gjëra të cilat mund t'i konsumoni përgjatë ditës ose edhe përgjatë mbrëmjes, por gjithashtu edhe me pamjen fantastike në të gjitha daljet në balkon. Pasi shumë prej dhomave kanë balkone të bollshme, të cilat mund t'i shfrytëzoni përgjatë mbrëmjeve për të gjitha ata që nuk duan të zbresin nga dhoma e tyre dhe sa i takon kuzhinës. Kulinaria në këtë vend është një udhëtim nëpër botë, pasi do të shijoni shije nga më të ndryshmet, jo vetëm shijen tradicionale egjiptiane, e cila ndoshta mund të mos ju pëlqej dhe vështimon një se si doja bëni në këtë rast. Jo, nuk është ky rasti, pasi këtu do të keni mundësinë që të përvoni edhe shije të tjera. Shijen italiane, shijen greke, shijen turke, gjithashtu dhe mjaft shije të tjera internacionale në të gjitha restorantet e këtij resorti. Madje ky resort ka një të veçantë, pasi restoranti kryesor i tij ka marrë çmimin si restoranti më i mirë në Hurghada. Kështu që jam e sigurt që do përvoni shije nga më të ndryshme, të cilat do ju shijojnë pafund, jo vetëm në ambientet e brendshme, por edhe në ambientet e jashtme, pasi ky resort ofron shumë çka. Mund të shijoni darkën tuaj me këmbët e zhytura në rër në zonën private të plazhit ose buz pishinës, atje ku në fakt mbrëmjet bëhen më të bukura dhe më të freskëta. Sigurisht një resort që ofron shumë çka, ofron pa diskutime dhe pishina të ndryshme, të madhësive të ndryshme për të rritur, por edhe për të vegjël, me një aquapark ku do të mund kaloni kohë fantastike me të vegjëlit tuaj. Ju të rriturit do të ndjeni të vegjël dhe të vegjëlit do të kënaqen edhe më shumë se të paktën një herë në jetë do t'ju ndjekin juve dhe do të kënaqen maksimalisht. Por gjithashtu, do të kenë mundësinë që të kujdesen edhe një staf profesionistësh, i cili kujdeset për ta që nga orët e parë të mëngjesit dhe deri në mbrëmje vonë, ku ju mund të shijoni të gjitha hapësirat e tjera të këtij resorti, jo vetëm zonën e pishinës, por gjithashtu edhe zonën e plazhit apo aktiviteteve të ndryshme që do të zhvilloni atje. Zhytje në det është pa diskutim një nga pikat që duhet të bëhet çek të paktën një herë në jetë në rast se po shkoni në Egjipt. Sigurisht zhytja në detin e kuq me gjitha pasuritë e mrekullueshme natyrore është e mundur në këtë resort me një staf instruktorësh i cili kujdeset që në fillim që t'ju përgatis, pasi është një eksperiencë e vështirë për të gjithë ata që nuk e kanë bërë më parë, por asgjë nuk është e pamundur. Do të kujdesen që t'ju përgatisin në lidhje me frymarrjen, me veshjet e posaçme që ju duhen për t'u zhytur dhe sigurisht këto momente do të jenë të fotografuara aty poshtë me të gjitha bukuritë dhe të gjitha peshqit dhe çdo gjë tjetër që do të mund të shijoni, të cilat fotografi do t'i merrni dhe do t'i kujtoni për shumë gjatë, jam e sigurt. Do t'i tregoni miqve tuaj, kolegëve dhe shumë të tjerëve, pse jo. Por ndër të tjera do të mund të shijoni edhe zonën e spas, një nga zonat më të bukura të këtij resorti i cili ofron shumë çka, fal teknikave të ndryshme që zhvillohen masazhet atje si një oazë relaksi për të cilin secili prej nesh ka nevojë kur është me pushime, për të relaksuar dhe për të shkuar larg çdo stresi që e ngarkon veten çdo ditë përsa ko jemi në punë dhe na merr monotonia. Por monotonia nuk do ju marr në këtë resort, pasi gjithçka që do të keni atje është vetëm adrenalinë dhe qejf. Për këto informacione dhe shumë të tjera do t'i merrni në insertin në vijim dhe do të rikthehemi sërish bashkë në studio për të rikujtuar edhe një herë detajet e ofertës. Resorti luksos Titanic Royal ndodhet në mënyrë ideale afër zemrës së Hurghada. Ai kombinon një sër përvojash unike që bën së bashku me kulturën argëtuese, duke përfshirë një park ujor me 13 rrëshqitëse ujë,
që ju çojnë në pishina të mrekullueshme me një sipërfaqe totale prej 5200 metra shkatror. Hoteli mishëron përvojën më të mirë luksoze, hapësira joshëse, dhomat e stilit modern dhe stafi profesional e bën Titanic Royal, vendin e përsosur për ju dhe familjen tuaj. ...387 dhomat dhe suitat janë dizenjuar dhe dekoruar me kujdes. Të gjitha dhomat janë të mobiluara në mënyrë moderne dhe kanë qasje me terrac ose balkon. Shërbimi ditor i hotelit përfshin pastrimin, ndrimin e peshqirve dhe sigurisht mbushjen e minibarit. Ju mund të zgjidhni midis pishinës, detit ose pamjes malore dhe të shijoni atë që është më e mira për ju. Gëzoni dizajn të sofistikuar së bashku me qetësinë e bregdetit të detit të kush, duke mundësuar hyrje në plazhin me një gjatësi prej 300 metrash. Darka në Titanic Royal është një udhëtim i kuzhinës nëpër botë që përmban copëza nga Italia, Franca, Kina, India, Turqia, Greqia, Egjipti dhe vendet e tjera. Nga ngrënjë elegante në restorante, tek atmosfera e qetë në breg të detit, restorantet unike të këtij resorti plotësojnë çdo gjendje shpirtërore tuajën dhe garantojnë që vaktet tuaja të jenë gjithnjë të përsosura. Nëntë dhoma masazhi, spa, sauna, jacuzzi, qendra bukurie dhe fitness. Të gjitha këto janë në dispozicionin tuaj sa herë vendosni të rilindni sërish gjatë kësaj periudhe të çmuar. Planifikoni pushimet tuaja në Titanic Royal për të prekur nga afër mikpritjen egjiptiane. Relaksohuni dhe ndotoni mrekullisht në detin e kuq, sepse është koha për të pushuar dhe për të rezervuar paketën ideale me Best Tour Operator. E pasi jemi rikthyer nga kjo shëtitje virtuale në Hurghada, gjithçka më mbetet të bëhet tani është t'ju rikujtoj edhe një herë detajet e ofertës me të cilën e përfitoni këtë paketë fantastike pushimesh. Nga çmimi fillestar prej 760 euro për person, vetëm 666 euro. Tre gjashta të cilat bëjnë diferencën nga çmimi fillestar, por që sigurisht do ju ofroj një paketë pushimesh që do ta mbani më gjatë. Nisja është në datën 19. Ndaj, nëse ende nuk e keni menduar pushimet tuaja, sigurohuni ti mendoni brenda kësaj date. Për të krijuar një paketë all inclusive me gjithçka të përfshirë, ku gjithçka duhet të bëni është thjesht të rezervoni datën tuaj për ta përfituar këtë paketë dhe për të zgjedhur miqt ose familjarët me cilën do të shkoni për të përjetuar këtë ditë pushimi. Oferta është e vlefshme vetëm për rezervimet që kryen brenda datës 16 dhe 17, ndaj nxitoni dhe telefononi në numrin e telefonit 069 70 13 13 ose kontaktoni me çdo agjenci vasmember pasi ata do të kujdesen për gjithçka. Kështu kemi rritur në fund me ofertën për ditën e sotme, do të takohemi sërish në ofertën e radhës me të tjera destinacione dhe oferta për ju.